Të nderuar teleshikues, ju përshëndes të gjithë dhe do të jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Belç TV. Domosdoshmëria e inputeve bujqësore për fermerin po luan një rol gjithnjë më të rëndësishëm në pleherimin e tokave dhe kujdesin ndaj kulturave të ndryshme. Plirat kimike janë përdorur për një kohë të gjatë në tokën bujqësore që nga epoka e vjetër. Objektivi kryesor për aplikimin e plerave kimike dhe pesticideve është për të rritur dhe mbrojtur produktivitetin e kulturave të cilat ne i kultivojmë. Është e njohur se të ushqyerit e bimeve është një nga faktorët më të rëndësishëm për të kontrolluar cilësinë dhe produktivitetin bujqësor. Fermeri duke kërkuar cilësinë maksimale të këtyre plerave kimike, mundohet që të drejtojë në shumë zyra bujqësore për të marrë një informacion më të detajuar në lidhje me kulturën që ai ka. Shpesh hera i mundohet të informohet edhe nëpërmjet internetit dhe aplikacioneve të ndryshme që janë në shërbim të fermerit, por për të nuk kanë munguar as edhe rekomandimet e dhëna në çdo kohë nga tregtarët e këtyre inputeve. Përkësisht rekomandime mbi llojin e plerave, të cilat janë të shoqëruara me certifikata dhe analizat përkatëse. Mbi llojin e kulturave dhe çfarë i përshtatet, mbi llojin e tokës, kohën e përshtatshme e të tjera rekomandime të këtij grupi. Me çfarë plerash kimike furnizoni dhe çfarë u rekomandoni fermerëve për kulturat e tyre përkatëse? Po, tani periudha kryesore është për plerimin e ullirit, se është kultura bazë, po mjellë zonën e Dumresë, dhe plerat që përdoren për kulturën e ullirit, përgjithsisht janë plera komplekse që vijnë nga vendet bashkimit evropian, dhe janë plera që i rekomandojnë edhe për plerimin tani gjatë periudhës dimri deri në pranverë. Konkretisht cilat janë ato? Konkretisht janë plera që vijnë nga kompania Jara, që është një kompani shumë e mirë. Me këto formule 26-12 janë plera përgjithsisht komplekse, janë shumë mira për plerimin e ullirit, si për zhvillimin e bimës, por edhe për prodhim. Sepse si vjet ulliri ka pas ngarkesë të madhe dhe i ka domosdoshme këto plerimet, sepse pritet një periudhë që ulliri ka një stërmundim nga prodhimi i madh që ka pasur, kështu që nevojitet plerimi bazë me plera komplekse. Dhe këto ne ja rekomandojmë edhe fermerëve dhe janë plera shumë mirë, vijnë nga kompani cilësore. Sa është përqindja e efikasitetit të tyre? Po, përgjithsisht plerat kanë atë ndikimin e vet dhe kanë dhe një lloj edhe teknikisht, nga siç vijnë nga fabrika, kanë një përqindje akumulimi nga bima deri në 50-60% që akumulon bima këtë që hidhen tokë. Do të thotë se ka hedhëm 100% nga ky, 60% bima i merr nga toka. Kjo nuk do thotë që pjesa tjetër 40% që nuk e merr bima, por nuk mund ta marrë si vet, ai i ngarnohet në tokën me sistemin toksore dhe aty bima e merr gjatë gjithë vitit pasaj. Domthon plerat kanë një koeficient shfrytëzimi 80-90%. Këto lloj plerash. Fermeri sa i garantuar është nga ana juaj për këto plera kur i përdor? Po, fermeri paktën për plerat që ne përdorim janë plera shumë cilësore dhe fermeri shumë i garantuar për këtë, sepse këto janë plera që vijnë nga Bashkimi Evropian. Janë certifikuar, janë plera që janë edhe të kontrolluara dhe certifikuar. Janë plera kryesisht Bashkimit Evropian. Ju keni marrë ndonjë informacion paraprak nga fermeri për kërkesat e tij? Po, po, ne kemi informacion, kemi edhe periudhën e vitit kaluar që e dim pak a shumë dhe kemi eksperiencë edhe në bazë të literaturës që lexojmë, edhe në bazë fabrikave që na rekomandojnë, se marrim djalë nga fabrikat, edhe mbi bazë natyrë në bëjmë dhe furnizimin. Çmimet a janë të arsyeshme dhe a përballon ato led nga fermeri? Po, çmimi pasi është hallë kryesore se fundfundit gjitha këto bën me influencën e kostos. Çmimet e këtyre plerave si vjet ka disi rënje, do të paktën 5000 lekë për i kujtal me gjithmonë lekë të vjetra për çdo lloj plerave që kemi futur ne. Ka i rënje, por gjithsesi prapë çmimet janë akoma të larta. Fermeri përveç jush rekomandimeve tuaja, a merr ndonjë rekomandim tjetër? Mediat e interneti bëjnë punën e vetë dhe ka shumë mundësi që fermerit marrë rekomandim. Mirës ka fermerit që janë shumë apasionuar mas internetet vinë. I shkojnë në internet të lloj plerat, i shkojnë direkt nga fabrikat edhe vinë direkt me informacion goxhat bollshëm. Përveç informacionit ton. Me çfarë plera shkimike furnizoni dhe çfarë u rekomandoni fermerëve për kulturat bujqësore përkatëse? Me plerat konkretisht i marrim nga Greqia, edhe me plerat inteligjent që kanë hyrë këtë vit në tregun ton. Me këto jemi duke rekomanduar klienteve për kulturën e ullirit, që tashi është koha mund ta plerojmë ullirin, ndërsa për rrushin e kultura tjera është pak herët. A janë efikase këto plera? Po, këto janë shumë efikase. Sa i garantuar është fermeri për cilësinë e tyre, për efektin që ato do japin më pas? Ne çdo plerë që marrim, i marrim me certifikat origjine, me certifikat analize,
të kontroluar nga AKU-ja dhe enti i shtetëror i farnave për farat dhe fidanat. Çmimet a janë të arsyeshme për fermerin, a është i përballueshëm? Realisht nuk janë shumë çmime, me heqjen e TVSH-s që ka bë Ministria Bujqësisë, çmimet janë deri diku të përballueshme. Kanë qenë më shtrejt, tash është heqja jo 20% dhe janë goxha. Ne i rekomandojmë plerat me shkrije të avasht, si që quen dhe ne plerat inteligent. To janë plerat më të mira sot për sot në treg. Fermeri, përveç jush, ku mund të marrë një informacion tjetër? Ose ku e merë në bas të dhënave që ju keni? Po, edhe ne vetë që jemi tregtar të plerave, kemi marruar agronomin, mund të marrë dhe të drejtoria bujqësisë. Ti kemi kërkuar analizat çdo pleu që marrim, i kërkojmë analizat, certifikatën e origjinës, çdo gjë që pleu të jetë sa më efikas të dhe i sigurt të fermerit. Të nderuar teleshikues, këto ishin dhe materialet e përgatitura për ditën e sotme. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë miu takofshim.